Realisht është një nderi madhë për mua, se këtë shmim jepet për lojtarin e vitit dhe unë jam zhjetë lojtari i vitit dhe këto 5 vjetë ke Parizani kam bërë pa mundën që të fitoj i trofe. E kam njës me i trofe personal, shpresoj që në fund ta mbyll me i trofe të madhë, që të kënaqim gjithë. Lojtari i vitit, besoj që ashtu si që vlen shumë këtë shmim për ty, ja dedikon do kujt? Po sigurisht këtë çmim unë kam shprehur edhe më parë, e dedikoj shokëve mi se pa ndihmën e ekipit. Po pa ndihmën e ekipit unë s'mund ta fitoj këtë. Po mirë, jam gjithashtu kurioze për të kuptuar. Tani ti je shpallur lojtari i vitit pse? Se më së di unë edhe me sfushori rebel që s'para të pëlqen të ndjekësh rregullat e lojës, shpërthenje gjak nxehtë, po edhe ndonjë kështu gjob tek ja, këto që the nuk jo të gjitha janë të vërteta. Të gjitha janë të vërteta, po lojtari i vitit. Topi e vërteton. Lojtari i vitit zgjidhet mbas performancës që bën lojtari gjatë vitit dhe golat, jo golat, domethënë dali golishënuesi më mirë, po golat dhe atë çka dhan për ekipin, që ka ndihmuar ekipin gjatë edicionit të kaluar. Se shiko, mënyra se si bashkëvepron me lojtarët e skuadrës është paqë rëndësishme sa finalizimi me një gol. Domethënë ata që e ndjekin futbollin e di shumë mirë që nuk është vetëm çështja e golit, por çështja normal. Si lësh edhe në gjithë ekipin, ç'a roli ke edhe sa ndihmon tjerët. Faktikisht pjesa e sjelljes ka qenë pak problem për mua, me thënë drejtë. Po pse more? Pse? E shef. Pse? Kam qenë çik rrëmuja të gjithë, çik. Në rini. Marr flak shpejt. Me flak shpejt. Po pse kështu? Te, cilat kanë qenë rastet për shkakun që ke thënë atë ç'a të bëj që po luaj futboll, pa do të kishim zgjidhur ndryshe këtë. Po faktikisht është një gjë fakt që unë nuk debatet nuk i kam bërë me ekipin kundërshtar. I kam bërë brenda familjes tonë, brenda ekipit Parizani. Po mirë, ato quhen debate konstruktive në të mirë të ekipit dhe të lojës. Ato janë gjëra që ne mësojmë dhe tani. S'ka diskutim. Do kush ti na i kthyer sapo nga ndeshja me luftëtarin e Gjirokastrës, si shkojmë për muzive me ndonjë? Jo, nuk u zgjidhëm. Pata i debat në fund, po me lojtarin kundërshtar thjesht nxehe kur ato barazun rezultatin. E pra si shkoi do të? Ne ishim në avantazh, ato na barazun 1-1 pastaj, ndeshja morën 1-1. Nuk është se patin i po thjesht ato nervat e lojës që i ka çdo lojtar. Po ka një ekip që e ke përgjithsisht, nëse e ke atë kundërshtar, domethënë është e sigurt që mund të tensionohesh. Po ekip Tirana për shemb. Jo, Tirana jo, po më shumë. Tirana jo më. Jo, ja, Tirana edhe pse është derbi, nuk kam pas, me thënë drejtë, me lojtarët e Tiranës, i kam shumë miq. Mi bashkije, po. Ua. Po ekipi më pëlqen shumë të dyja këngët, me thënë të drejtën, edhe Tironës dhe Partizanit. Tani kush pëlqen më shumë? Po tani Tironës pëlqen më shumë, por të dyja më pëlqejnë shumë. Jam një tifoz. Po çfarë kemi ti në studio dhe gazetarë që ngacmime shumë mirë ngacmime. Janë shumë të rëndësishme ato ngacmime të që bëjmë një tjetër tifozët. Mirë, u them për dy këngët që këndohen gjithmonë, pastaj pjesa tjetër nuk është se edhe unë jam shumë drejtë, nuk ndiqet. Është pak improvisim pjesa tjetër. Nuk e ndjek. Ndërkohë ti more këtë kupë, të cilën e ke sjell këtu që ta sodisim ne edhe gjithë shikuesit tan. Cili mendon se meritonte po ai sa ty? Në mos sa ty 1% më pak. Kandidati më i fortë kundërshtarin. Sipas teje gjithmonë. Po ka pas ja përmend një rast nga ekipi im, shoku po marr një nga ekipi im. Kush do ishte Modriçi yn? Ti je Modriçi yn, po. Jasir Hasani është lojtar që është lojtar me cualitet shumë. Mhm. Lojtar moshtëre dhe shumë mirë dhe i mund të fitonte këtë çmim. Mhm. Ndërkohë ti me origjinë nga Gramsh apo jo? Po. Edhe ke nënshkruar një kontratë që deri në 2020-ën do të jesh me Partizanin. Unë është viti 5 të Partizanit tani, po kur kam qenë Gramsh, kam bërë një vit kam luajtur në Lushnjë. Mbas kur Lushnja është ngjitur në Superligë. Mhm. Mbas Lushnjës kam kontaktuar me ekipin e Partizanit dhe kam marrë te Partizani me trajner Shpëtim Durrës. Ka shumë vite te Partizani, tashmë e ndjen ekipin tënd, besoj, është familja jote e dytë. Po normal, është bërë familja ime e dytë, se 5 vjet nuk jam pak për lojtarët. Trini një ekip, kam gjetë gjunë për bashkët me presidentin dhe ore, këto gjithë pyetje po ti bëj që të fus në gratë këtë. Ofendoni ju kur i thon morrat e kuq? Jo, ja. Si prek më, është bërë kur ashoj. Jo, nuk ofendohemi për faktin se unë ja nisja nga ana emocionale. Jo, është fakt që unë kam 5 vjet ke Partizani dhe s'mbas i derbit tani. Po mirë, ke vendosur që të qëndrosh kaq gjatë te Partizani dhe karriera jote do të jetë në Shqipëri apo jo? Nuk ke patur oferta nga jashtë? Un jam 26 vjeç. Qofsh me jetë. Faleminderit. Kam pas kontratën deri në 2019, në fund 2019-s.
Do më thënë, si pas futbolit që në qershor, në maj maronte kontrata, jam ullë me presidentin, kam folje, kemi zjadë dhe për i vit tjetër, kam mirë në vu për i vit tjetër. Kjo dhe për të mirën tim dhe për të mirën e klubit, duke gjetë ato momente dura për një transferim timin të mundshëm për një kampionat më të fort jashtë. Jam ullë me presidentin, kam folje që... Është më mirë të ishtu, dhe me që se ka qënë maj, do me thëmë, për konte me numrin e fanelës të ndë 19 dhe me ditlinën të ndë 19 maj. Do me thëmë, nuk është rastësi. Jo, së është rastësi, se atë numër nuk e mbaj kodë. Më shpesoj që në 19 maj, në basë 19 maj, të bëhet diçka e mirë për mua. Qëfar së do të kanë maj, kështë në maj, eftoj prapë, duke ndo të maj, do në avish prapë. Dëgjo, ti tani je me pushimi i bje, se mbaruat me ndeshin e mbrëmshme. Jam pushimet e fund vitit. Sot kemi marr pushimet. Sot kemi marr pushimet dhe na fal që dëgjuam kaq herët, po jo, kishim shumë dëshirë që të ndihmim në të gjithë kupën për ta parë. Edhe në përgjithësi ti the që ke 5 vjet që luan me Partizanin tashmë, edhe 5 vjet në një vend, është vend pune, po është edhe ti zhvillon pasionin që ke për futbollin, po është njësoj si ne që kemi shumë vite në të njëjtin televizion. Në të njëjtin vend, patjetër. Po a nuk bëhet si shtëpi? Është vështirë në futboll të ndrosh siç është të ndrosh një punë normale tjetër në një kompani për shembull, apo është shumë e kollajt në momentin që të ofrojnë diçka më shumë, thua një sekondë se fundja për të mirën time është në fund ditës. Kjo varet nga karakteri i lojtarit më shumë. Ka lojtarë që nuk e kanë shumë probleme. Se më kaq lëvizje sa bën futboll, ti mund të mendosh që ka shumë e kollajt ndrush skuadrën futboll. Unë realisht vetë personalisht kam shumë të vështirë të luaj për ekip tjetër në Shqipëri. Mbase nuk është profesionale kjo që them, se ne jemi futbollistë profesionistë, nuk duhet duhet shprehemi. Domethënë, po të luajm sot luajm Partizan, nesër luajm me asgjë personale në fush normalisht. Me Skënderbeun na takon çdo gjë që ta bëjmë futboll. Po ekipi është gjithmonë i yti, nuk ka diskutim. Unë kam vështirë edhe për marrëdhëniet që kam me presidentin tim. Si shkon me lojtarët, azhësh ndonjë? Jo, me lojtarët nuk zihem asnjëherë, po domethënë fryma e ekipit është gjithmonë mirë. Sidomos këtë vit dua ta theksoj, është fantastik. Ky vit sidomos është fantastik, në futboll mirë që të jetë kështu, se ka ndonjëherë të paktën marrsa kuptoj edhe unë nga futbolli, nëse lojtarët nuk janë ashtu në linjën dhe në frymën e durr, ndjehet në fush. Tani pas kësaj kupe, ç'a është e radhës? Do të thënë ç'a mund të pres një futbollist i cili është në vitet e tij më të mirë, edhe në rinin e tij, cili mund të jetë i radhës? Kjo trofeu i radhës, arritja e radhës. Lojtari i shpallur si lojtari i vitit për mua është një shtys shumë e mirë. Edhe për të ardhmen time, duke u bazuar që un prezantohem dhe me çmim si lojtari i vitit, dhe kjo është i plus i madh për mua. Tani pres që të fillojmë dy faza e tjera të kampionatit, si do mbarojmë? Shpresoj që ta mbyllim me sukses dhe më pas të vendosim ato pikat mbi për pikat mbi tamam për një gjë më të mirë për mua. Dhe nga Liga Superiore në Shqipëri, një shkallë shkon më tej. Kombëtarja është arritja më e madhe për lojtar, pastaj të ka ardhur ndonjë ofertë? Jo, akoma nuk ka ardhur, jemi pritur. Po me këtë top që na ka ardhur sot Floriri. shumë njerëz të bëjnë këtë pyetje. Po pra, ti zakonisht përpiqesh të gjesh një arsye pse për shumë në momentin që je në kulmin tënd, thoj një sekondë se një telefon do të kishte ardhur. Jo, s'mund të gjykoj për veten tënde, po normal, un me veten time e flas që si ka mundësi që nuk vjen në ftesë, po normalisht kjo s'është ndonjë time, kupton? Po dëshira. Dëshira është shumë e madhe. Po me jetën private të një futbollisti çfarë ndodh? Që merret me çmimin? Jetën private në shkuptin të njëse në... Qëfar bënd t'i kurs luan futbol? Nga të mojnë gocat më shumë, ma ka tifoze që janë gjithmonë stadium për ty. Unë më shumë i përkështojnë familjes. Pasaj... Si dhe familje, të ndenë të madhes? Familjes madhe, okay. Edhe thonë në fakt që futbolistët ka një regjim shumë strikt, janë të kujdesë që... Ama kur lëshohen? Kur lëshohen ama? Ka dhe të bëjmë i dema pasaj një përrizajnë. Jo, dhe gjë, përgjithsi, vajzat me çdim ne kanë një lloj debulese. Një pjesë e mirë vajzë, mos t'i fusim gjithë në i thes. Por futbolistët. Ka ngelur kjo, po le. Ka ngelur, ka rën pak si kështu, ëh, si mit. Po ndoshta do ndryshoj tani me topin e art. A mos ndryshoj me topin e art, ajo që e di që kush është filani, kush. Absolutisht po. Mirë, se s'kemi gjithmonë shumë informacion për sportin ne. Goca interesoni më shumë, ja që ka një fitues ky vit. Është palur, kështu që... Një person që ka një top të artë, po edhe ka një dëshirë dhe një sens që i përkushtohet familjes,
Qa du në më shumë? Po ti nuk e nevoj fare as për apelimin ton se di vetë këtë pun. Dëgjo, a mund t'ju themi tani se Kanga, me qenë se jemi tek Supersporti, tek gjithë paketet Digitalbit, ka një ofertë shumë të mirë. Në fakt që është një super ofertë dhe fund vitit, me një ulje maramense për gjitha paketet abonimit që do t'ua bëjnë fakt festat akoma më të shndritshme, më të shndritshme se që janë. Nxitoni pranë pikave të shitjes së Digitalb, festoni me yjet, festoni me Digitalb. Edhe ku do të kalosh pushimet e vitit ri, edhe Krishtlindjen? Ke bërë ndonjë plan të vogël? Akoma nuk kam bërë plan, po për vitri ka kohë, fakti është ja nesër, kështu që do jam pra do iki pranë familjes. Se kam u bën sa u bën. Jo, u bën këto katër ndeshjet e fundit që nuk shkoi fare, nuk i dha se më shumë janë përkushtuar se kanë qenë ndeshje shumë të vështira dhe s'kam dash të ankohen në përgjithësi që ti je gjithkohës i ikur. Jo, un kam marrëdhënie shumë ngushtë me dy motrat, kam dy motra binjake më të vogla. Edhe ato me ato bëj debat më shpesh se pse s'vjen ndonë kosh, pse a dini më takoni atë. Jeni dy. Personi i parë që merr telefon? Personi i parë është mami. Mami. Do. S'ka. Kush është gëzuar për këtë çmim? Normalisht. Shumë, normalisht, shumë.